Silvio Berlusconi, baba i 5.000 nga dy martesa, gjysh i 15.000 nipërve dhe mbesave dhe pronari i klubit të Serisa Monza, Silvio Berlusconi, u bëri një premtim të pazakont lojtarëve të tij në darkën e Krishtlindjes. Pasi Raffaello Palladino mori drejtimin e skuadrës, e ka ndryshuar rrjetën e saj, teksa Berlusconi lavdroi punën e trajnerit të cilin e promovoi nga skuadra U19 pasi shkarkoi Giovanni Stropan në shtator. Berlusconi premtoi bonusin e pazakont për lojtarët duke u thënë se nëse fitojnë do të kënaqen në dhomat e zhveshjes me prostituta. Vendosa të shtojë një bonus, kështu që u thash djemve se do të luajnë me Milanin, Juventusin e të tjerë dhe nëse mundin një nga këto skuadra të mëdha, do të çojnë në dhomat e zhveshjes një autobus me prostituta.